mërtiri. Është me Klodel Zoton dhe me Xhuzepe Çavalonen të inceneratorit të Tiranës me foto. Spaku me inceneratorit ka bërë një krim të madh për mua. Pse? Ka shkatruar hetimin dhe me këto veprime që po bën dhe me mos veprimet e saj dhe vonesa që ka sjell, shteti shqiptar i ka shkaktuar deri më sot të paktën 200 milionë euro. Këta janë një grup i strukturuar kriminal. Po jo është dhe do të tregojnë një relin atje me email, tani dhe Klodel Zotë të kam qëllë dokumentu. Administratori kompanisë në Holland, Michael Dutz, në 14 mars 2022 i drejtohet emailit Limon 14 Mango. 14 mars 2022? Po, do të tregoj tani dhe një të 2023-it, dhe CCE është Mark Lapadi. Zoti Lapadi është aktualisht administratorin senatorit Tiranës. Shikoj si fillon, dirë Mirel. Ishte vështirë që t'ju kapja në telefon, Zoti Vermulen ka rënda kort të jetë administrator Integrated Energy BVSVP, që është kompanija e senatorit. Kjo është e Elbasanit Integrated Energy. Jo, Integrated Energy BVSVP është koncesionari të Elbasanit.